Ne do të vazhdojmë përpara, ne jemi të përkushtuar që të lirojnë të gjithë pengjet, por gjithashtu jemi të përkushtuar që të ndalojmë këtë luftë dhe të ndalojmë bombardimet në thelbin e tyre, goditjen e palestinezëve. Gjithmonë duhen dy palqe të jenë të gatshme për një angazhim të tillë. Fatkeqësisht, ne nuk po shohim të njëjtin vullnet që kishim parë javën e parshme. Mendoj se është shumë e rëndësishme që të gjithë ta kuptojnë se Hamas është një pjesë integrale e mozaikut politik palestinez. Dhe pikërisht për këtë arsye, pretendimi i Izraelit se do të zhduk Hamasin nuk ka për të ndodhur dhe është krejtësisht e papranueshme për ne. Izraeli ka krijuar një mas të madhe urrejtjeje që do të ndjekë këtë rajon e që do të përcaktojë brezat që do të vinë. Dhe për këtë arsye po dëmton njerëzit e vet, pajisa po dëmton të gjithë të tjerë në rajon. Kjo është një luftë që nuk fitohet. Izraeli tashmë ka pasur një disfaz strategjike.